A thonë val, djalosh i ri i cilë ndron jetë dhe ja dërzon shpirtin Allah dhul gjelal. U qofke prej atyre varrezave dhe ju dretofke dhe i thojke babës vetë të ndërshëm dhe i tregojke babës vetë, a thonë val, qka ka shiju ajnat mërëndësinën e tokës? A thonë me qenë se çdo i ri mendon që të tjetoj e shumë gatë. Çdo i ri mendon se kjo knasit janë në këtë dunjo. Dhe normal njeriu duke u mbashtruar mbas knasive të kësaj dunjoje, haron se ai do të vdese dhe do të hije në mbrëmësinën e tokës dhe do të japë llogari para Allahu xhallashanuhu ve xhallalu. Duke u mbashtruar mbas kësaj dunjoje, ai zhitet në mëkate dhe në gjunahe. A thu vall, çka do t'i thotë babës së vet? Normal, drejtërohet babës së vet dhe i thotë: "O baba jam, o baba im, ti je i cili e pash rezultatin që ma dhave edukatën në dunja. O baba im, e pash fritet e mëkateve të mija. O baba im, i pash pasojat të cilët i pash në dunja. Tash e pash se pasoja rezultati mëkateve të mija. Ishte zjarmi i cili dishke shumë fort. Ishte gjahnem që su qëndrof ka ti. O baba im, ti shumë je kujdes për ne. Ti je kujdes për ne me nablet të eshet të reja. Ti je kujdes për ne baba im me nadhon me hangër. Ti je kujdes baba im neve me nashkullu. Ti je kujdes baba im për çdo se në dynja. Për baba im nuk je kujdes ti për shpirtin me naushqeje me iman. Baba im, ti nuk je kujdes mu në moshën e madhris, ku është rreziku jon. Ti s'je kujdes dhe nuk na orientove në shokt e mirë ku janë. Nuk na drejtove të njerëzit e mirë, nuk na drejtove dhe asë që pak u interesove se me kanë heci, me kanë shëqrohëm, me kanë një kam shok të minë në shkollë, me kanë une udhtoj dhe valë qka une veproj. Baba im, thot ti në këtë ka, kur ti mushe me më orientu dhe me mësu, ti as pak nuk je drejtu ka unë. Prej moshës 7 vjeqare, 3 i 15 vjeqare, ti nuk je kujdes për mua, baba im. Ti baba im, dhe në qatë ko kur jam konë unë, në këtë periud, une isha shigjet e ti isha hark. Ti ishe dorë, që mu ku të mdretojsha, a ti e shkojsha. Dhe të thëtë e ka përshkrujt dhe përshkrujt vetën e vetë, si kur një shigjet, shigjet ashtë e ngurt, e merë dorë dhe ti bapje dorë, ti bapje hark, ti e merë dhe e ndonë ku dush dhe e qonë ku dënë. Por ti mund që ashtu së më ke marë të ndretojsh. Baba im, çdo send që dojshim, ne a realizojshim. Çdo vend ku keshim qef, ti na qojshe. Çdo send që ka të kërkojshim, ti na ipshe. Por ti na neves na ke dhonë atë që është dasht. Thot baba im, unë jam kanë brum i but me zdurve tuja. Ke pas mundësi të ndretojsh ashtu që shke dasht. Por ti nuk ke pas kujdes. Këto ishim si kurse të ngjallte, të vinke prej varrezave një djali ri 16, 17, 18, 19, ka vdek dhe të qohet prej varrezave, kështu dhëtë ishte biseda me babën e vetë. Kështu dhëtë ishte biseda me babën e vetë. Dhe i thoi ke baba im, ti kuru angazhove në basë saj dynjoje, duke vrapu ti ti mledhish parët e kësaj dynjo, duke mendu se ti dhëtë bosh biznismen i madhë, në harrove edukatën që dështë me në edhonë. Ti baba im, tha me shok tuj u keshë, me shok tuj ishe rahat, me bustjeshe, por kur vinshe shpi, na shifshe i mralt dhe i hidrum, teri sa ka marë unë një dukat tjetër që zdu me të pa parasysh. Pasta as kshila tuja si kam pranu, as zimin tanë se kam marë, për këtë se ti e paracit si kur një direktor i cili ri në punën e vetë dhe punëtor t'i orenton dhe as pak nuk bustjeshet me ta. Thot kështu që jam bon që unë të largona prej teje dhe më spranoj as një send prej teje. O baba im, thot, nëse unë dhe të kisha mundësi të gërkoj falje të Allahu Gjellëshanu o Gjellëgjelalu për ti që nuk je kujdes për na, thot, dhe të gërkojsh a falje dhe të abonjsh të pse prap të kam bab. Por thot më zënë mbez baba im, qaq gjunahët që i kam ban, aq më katët që më kanë randu,
nuk kam mundësi që edhe mëkatet e mia të shli me istighfar, e qish kam me mujt me boj istighfar për ti. Por, thot baba im, ti je hala në dunja, ti je hala në këtë dunja, ke afat që të bësh istighfar, të kërkojsh falje të Allah gjëlleshanu e gjëlle gjëlanu, që ti edukojsh vlezrit e mi dhe motrat e mija, sa janë gjallë dhe janë bitok, mos të vjen edhe ato të vdesin dhe të atakojnë Allah në dhulgjelal si kur unë, me mëkate dhe me gjunahe. Premesoj e vetën tanë dhe thot baba im, për atë që me mu s'ke punu, që nesër të akosh me Allah në gjëlleshanuhu e gjëlle gjëlalu, që Allah t'i falë mëkate ti, që të me premesimin e edukatës, me premesimin e kujdesjes të ande ndaj e vladëve tuj, se ndashta kur t'i edukojsh e vladë, vëllezrit e mi, motrat e mija, dhe t'jen shkak dhe sebeb që ti qputojsh prej zjarëmi të gjahenemit. Kushtu ishte nëse djali del prej varrezave dhe fol me babën e vetë.